dëshoj me mirënjohjen më të thellë, nderimin më të madh, të përshëndes ju, të përshëndes të gjithë demokratët e këtij qarku, banorët e këtij qarku, për mbështetjen e jashtëzakonshme që ju, si misionar të vërtet, dhat gjatë këtij harku kohor disa mujor në rithemelimin e Partisë Demokratike në të vërtet në rithemelimin e pluralizmit politik shqiptar. Nuk e them këtu pa një lëndë të veçantë, pa materje, nuk shpreh këtu bindjen time se ju jeni në një mision fisnik, ndofta edhe më të madhin e jetës suaj. Në përshëndetje. Në vitin 90, ne përmbysëm komunizmin bashkërisht. Dhe ai ishte një mision historik, por ishte edhe një destinacion historik. Kurse në vitin, në gjysmën e dytë të vitit 21 dhe gjerë sot, ne ringjallëm, ne i rikthyem vendit në një rrugë shumë të vështirë, fal idealeve, fal për kushtimit tuaj, i rikthyem opozitën e vërtet vendit, i rikthyem pluralizmin, rikthyem në jetë ashtu si duhet të ishte, si forcë politike opozitare Partinë Demokratike. Në këtë rrugë, ne kishim vështërsit jashtëzakonshme. Dhe forca e vetme që ne kishim ishte forca e idealeve tona. Ne kishim kundër një qeveri që nuk ka ligj as moral, se në një vend demokratik kur një qeveri smendon të marrë peng opozitën. Ne kishim kundër një pseudo opozit e cila shërbehej me të gjitha mënyrat nga qeveria. Por fatkesisht, ne kishim kundër dhe ndofta mafjen më të rrezikshme ndërkombëtare, atë të George Sorosit. Censura, kërcënime nga më të shumtat u bën ndaj jush. Në këtë sistem që mbeti pa opozitë vërtet, në një mënyrë ose një tjetër, jo vetëm institucionet shtetërore, por edhe mjaft nga ato privatet, silleshin me ju një lloj sikur të ishin në marrje shtetërore. Ju kërcënonin, kërkonin të mos niqit këtë televizje, por
gjitha këto përpjekje dështur, dështoj censura që vendose në arbitrarisë sonë, dështoj fushata e pa imagjinueshme, propagandistike dhe mediatike për të dekurajuar përpjekjen tonë. Dështuan sulmet e egra të qeverisë ndaj kësaj lvizje, dështuan deklaratët e përsëritura edhe të guvernatores, e cila ja çdo lloj parimi, marrëveshje ndërkombëtare dhe kombëtare, në çdo hap të rëndësishëm që bënin, do të bënte një deklaratë për të dekurajuar ju. Pra, në të gjitha këto kushte, ne arritëm një betejë epike, demokratike kundër autokracisë, e cila kërkon të mos kishte opozitë Shqipëria, kërkon të tërhiqej për hundë opozitën, kërkon të afuste në qeveri opozitën, si shtojt, si vegl të saj, kërkon të ta kishtat e thjesht i freskore, apo të tjerë,